Merrni këtë pije në mëngjes dhe ditën tjetër do të ndiheni 20 vite më të rinj. Qumshti i artë është një pije e bërë nga përbërës natyral dhe e është një nga më të dobishmet për shëndetin e përgjithshëm. Shafrani i Indis është përbërës i kyç i kësaj recete. Disa nga përfitimet e shafranit. Ka veti anti-inflamatore. Forcon imunitetin. Pastron mëlçinë. Regulon presionin e gjakut, përmison kujtesën dhe funksionimin e trurit, ul kolesterolin, përmison shëndetin e tretjes, lehtëson rregullimet neurologjike, ul trigliceridet, regulon metabolizmin dhe peshën. Ja si ta përgatisni këtë qumësht. Përbërësit janë: një gjysmë bluge çaj me piper të zi të bluar, një gjysmë filxhani me ujë, 1/4 e filxhanit me shafran pluhur. Përgatitja: vendosni të gjithë përbërësit në një tenxhere mbi një nxehtësi mesatare. I trazoni vazhdimisht derisa të krijoni një pastë të trash. Pasi të jetë gati, lërëni të ftohet pak dhe e mbani në frigorifer. Rezultatet do t'i vini re shumë shpejtë.